Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Java e kaluar ishte një debat për themi asgjë. Një debat për të kalumen, një debat për demarkacionin, një debat për një dokument të Bulliqit dhe varzëve të tij. Dhe natyrisht ishte një debat e cila e don një çlirim të asaj që e ngarkon një qytetar të Kosovës. Lidhja demokratike kishte një qëndrim dhe natyrisht që atë qëndrim e ruajti duke kërkuar një dalje. Dikur, një pjesë e deputetëve të saj e patën ngulfat në një farë mënyrë apo tjetër një proces edhe pse kryetari dhe shumica e deputetëve kanë qenë që ky demarkacion të kaloj më herët. Por për të biseduar se çfarë në të vërtetë po ndodh në lidhjen demokratike, çfarë janë kërkesat e saj, pse duhet ta votoj në kryetari i kësaj partie, Lutfi Haziri. Lutfi Haziri, mirë se erdhe. Mirëmbrëma batan. Atëherë, çfarë ka qenë qëndrimi, biseda brenda lidhjes demokratike për këtë temë, për temën e demarkacionit, e cila realisht që 3 vjet po zvarritet në kuvend. Pajtohem plotësisht me ju kur thoni që është debati i vonshëm, i kot, sepse është për një problem i cili është i hapur që 2 vjet e gjys. Prej 25 gushtit 2015, kur është nënshkruar marrëveshja në Vjenë, deri tash kur është harmonizuar teksti i përbashkët i projekt ligjit, i cili absorbon edhe letrën e 2 presidentëve, është diçka që në Kosova kolektivisht e ka marrë një dënim nga politikantë e mbrëmshëm. Nëse prej vitit 2008, me rastin e zgjedhjes statusit final të Kosovës, e deri para 3 vjetëve, BE-ja nuk ka pasën terminologji legale për me ofru Kosovës rrugë edhe mekanizëm edhe për liberalizim të vizave, përkundër asaj që ka qenë dialogu i hapur. Le të themi që 7 vjet kemi qenë në një lloj dënimi për shkak të byrokratëve të Komisionit Evropian, ndërsa 3 vitet e fundit definitivisht, kur kjo u arret, u gjet mënyra, rruga, legaliteti, terminologjia, po vendos një kusht, ai kusht ishte spaku të bëhet demarkimi kufirit me shtetet që e njohin Kosovën. Fillon përblasjet e mbrëmshme, ndërtimi i kauzave politike për marrjet pushtetit, i cili de facto u realizu. Edhe de facto dhe jure u realizu me zgjedhjet e jashtëzakonshme. Sepse përfundimisht qeverini Sa Mustafës e tërheqi prapa deri në mosbesim, njëra për probleme kryesore ishte edhe kjo. Unë nënshkruaj marrëveshja stabilizim asociimi, dokumenti kryesor me BE, në ndërtuar marrëdhënie kontraktuale me BE, në nuk arrit më përballu ratifikimin e marrëveshjes. Kjo është ajo mosfalje e suksesit dhe dënim kolektiv i qytetarëve të Kosovës. Harmonizimi i tekstit fatbarësisht u shku shpejt, për mendim timin, nuk ka diçka që LDK-ja ka vendosur një barierë. Para sytë e harmonizimi, ma thuaj, pse vendoset që si opozit ta votonit një kësi teksti, ose tekstin, për faktin se në një farë mënyre kjo ka qenë si një kauz për rëzimin e ju. Edhe për faktin se disa deputet në të kaluarën në një mënyrë apo tjetër i kanë kontribuar kësaj kauzet e opozitës. Ta sherin në opozit. Në fakt, roli jonë ka mund tjetë dhe natër shumë, o prit me qenë opozitar duke mos leju që të kalën asgjë që lidhet në këtë proces, sepse ky është ai procesi i cili le të kanë qenë mosbesim. Për herë të parë ndodhi që partitë politike në atë kohë që ishin opozit, të bashkohen minoritetet dhe partia kryesore që në atë kohë ishte PDK-ja. Arritën me ndërtu koalicion mbrapa shpinës LDK-s edhe me rrëzu LDK nga qeverisja. Arsyeja vetme është nxjerrja e qytetarëve të Kosovës nga izolimi. Izolimi pa durueshëm, definitivisht. Sepse nëse themi bukfalisht ajo që do ndodhë në Kosovë, serbët si komunitet, si qytetar, janë të liberalizuar. Ata kanë 2 adresa, në adresën e Kosovës nuk kanë drejt hyrjes në BE me pasaport edhe të qoftë e serbe,
por nëse kemi parasysh që shumica e tyre ose gjithë prej tyre kanë një adresë tjetër në Serbi, ata janë të liberalizuar. Edhe pakica tjera janë të liberalizuar. Ne të themi bosnjakët. Edhe kategoria e goranëve, ne e dim ndërhyrjen e maqedonazëve me pasaporta dhe dyshqetësim për një kategori të goranëve. Serbisë dorët në zemë. Edhe të Serbisë, po edhe deri ka shku deri te pasaporta bullgare për komunitetin goran. Domethënë shteti bullgar ka dhënë një kategori ose një numër të caktuar të pasaportave. Të vetmit edhe funksionarët, edhe politikanë shqiptar kanë pasaporta të Shqipërisë, shumica prej tyre. Kështu që të vetmit njerëz që kanë me pa vizë janë qytetarët e Kosovës. Këta kanë përjetu mastroni dhe roli ynë ka qenë në realizim të kësaj pritje, që të liberalizohemi, që të krijojë mundësi, le të krijojë si opozit bot kompromisi dhe të ratifikon një ligj i cili sipas Komisionit Shtetëror është në rregull, nuk ka probleme të humbjes territorit që është shujt marrë. Tash letra e prezidentëve edhe në shtati i ligjit është i njëjtë, pak a shumë është interpretimi në shtat të ligjit 25 gushtit, nuk ka diçka më të veçantë, po mënyrë ndoshta pak më eksplicite thuhet që nëse ka fakte të reja, komisionet e përbashkëta kanë më morë me qartësimin. Që LDK ka pas rolin konstruktiv, o sjell me racionalitet, jo me inati politik, jo me kurfar qasje tjetër opozitare, pas asaj që ne fillimisht kemi konfirmu që parim votojmë ligjin e 25 gushtit, është mirë më sjellë sa më shpejt në seancë, është mirë me këtë momentum të ri me shfrytzu, sepse ne gjithë e dim që BE-ja do t'jetë në zgjedhje shumë shpejt, edhe hyrja në zgjedhje në BE është procesi që gjatë 2 vjet. Shkaktimi i reformave në administratë, në birokraci, është një diçka që është ndodhur, dhe ajo merr kohë dhe aty ka probleme, sepse fundi janë ne gjithë dim që aparati që funksionon BE janë birokratët. Vendimet politike janë krejnë në fond, po DG-t janë ato departamentet, janë ato që sjellin vendime finale, ato që rekomandojnë, ato që punojnë këto procese. Kështu që ndrimi i madh edhe i birokratëve ka me shkaktu probleme serioze sa i përket mandej krijimit një rrethone këtij tre është treni i fundit që Kosova mundet me hyp. Sa duhet, nëse para se të him te ky debati politikës mbrëmshme, sa kohë i duhet institucionet të Kosovës për të marrë një vendim që s'pakut merret një vendim për liberalizim të vizave? Po nëse jemi ose t'japet një datë. Idealisht dhe nëse në këtë javë vendoset edhe duhet më gjithmonë me llogarit periudhën që jemi fuqi ligjin në Kosovë, sepse vendimi politik është një vendim që shkon. Po vendimi në fuqi mandej duhet që Këshilli i Ministrave nuk është mekanizëm i lehtë, është mekanizmi tjetër shtesë. Nëse llogaritën e tash Kosovë ka parti politike që ka hezitime, imagjinon e tash punën e madhe që do të me bo me 5 shtete që ka njoftë Kosovën, në mesin e tyre Spanja, i cila nuk i njeh as dokumentet e udhëtimit. Çiproja nuk i njeh as dokumentet e udhëtimit, që është vështirësi i shtesë. Por premtimi është i miqve tonë që kanë me ndërmjetësu në zgjidhjen e problemet, në mënyrë që mos me pas presedant shtetet e Schengenit, që gjitha me leju Kosovën me pas drejt, gjitha shtetet me pranu. Ka shtete mike, siç është Austria me zgjedhjet e fundit, ministri i punëve të brendshme, ministri i drejtësisë, ka edhe shtete tjera antare edhe mike të Kosovës që kanë hezitim, është Holanda, është Franca. Janë shtete që edhe Gjermania pak. Gjermania ka kriteret shumë strikte, që duhet me garantu fluksi e migrantëve ose fluksi i njerëzve që hyjnë me qenë njoftum sakt mbi të drejtat dhe kufizimet që lejojnë shtetet e Schengenit nesër që kosovarët si qytetarë me shfrytzu këto. Kështu që idealisht nëse e do një 6 muaj. E do një 6 muaj për me morë datën, një datë e cila pritet me morë Kosova dhe gjatë atë është kushtet e reja mund ndodhen që gjatë periudhës marrjes datës, apo deri në shfrytëzimin e drejtës me hyrje në BE, le të themi 31 dhjetori i këtij viti, është dita e fundit që kosovarët nuk kanë drejta, me 1 janar vitit ashtu munden me hyrje në BE. Atëherë deri atëherë BE mundet me thonë që Kosova ka edhe këtë kusht. Lufta kundër krimeve, korrupsionit, bashkëpunimi me dhomat e speciale, gjykatave të prokurorisë, edhe kushtet shtesë që duhet me dhënë rezultate të prekshme ose rezultate që presin shtetet anëtare të BE-s. Kështu që nuk besoj që ne e kalojmë e përballemi vetëm me votimin në kuvend,
Unë e pres që mrena periudës, marrjes edhe të datës për hyrjen mrena Shtetit Shëngenit, Kosova ka me pas kushtet të reja. Po që janë kushtet arritshme, nuk janë kushtet të pa arritshme. Më thonë, nuk janë kushte që do të votohen në parlament? Nuk votohen askund, po janë kushte, rezultatet prekshme të cilat do t'i bëjnë institucionet vetë. Ata të prekshme, për shembull, e kanë kërkesën me organet e drejtësisë, zbatimi e vendimeve nga ana KLD-s. Gjuha ke pak a shumë e mirë edhe po themi kështu në institucioneve në Bruxelles edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës përmes ambasadores, se u bën një përparim në institucionet për 8 vende në institucionet e drejtësisë. Ka një përparim. Ka një përparim edhe unë mendoj që është një sjellje që dëshiron me shumë mesazh të ne që kryne këtë dreç demarkacioni ka përceni jo se ne i ka përcejmë i zbusmi kriterin e dytë që është për këtë fazë, nuk po flasim për një fazë ma të vonshme, por për këtë fazë unë besoj që janë gatshëm me përballu, mirë që mos me kalu, edhe ata janë vetëdijshëm, edhe vendimarrës në Bruxelles janë vetëdijshëm, se njëra për arsyeve që Jugosllavisë ju kanë vendosur sanksione edhe ju kanë vendosur vizat, kanë qenë drejtat e shqiptarëve në Jugosllavi. Na i narë një pozit ku kem qenë shkaktar të kryesor të vendosjes së regjimit vizave për ish shtetin, po jesmi të fundit ata që nuk më mundemi me përfitu prej këtij procesi i cili definitivisht Kosova me mund të izolum si vetëm një shtat në Evropë. Mirë, atëherë po du që të nalim të problemet e mbrëmshme, të cilat kanë bëjnë me arritjen e pikës kulminante të votimit të, po themi, ose arritjes e 81 votave për të kaluar demarkacionin. E para, kjo a mendoni se do të ndodhet mërkurën? Ne po presim me ndodhet mërkurën. Nuk ka bariera që pengojnë mos votimin. Sa kemi informacione, sa vota janë momentalisht? Definitivisht, mendoj që partnerët e koalicionit edhe neve na kanë garantu në kuadër të procesit bisedimit për harmonizimin e tekstit, edhe partnerëve ndërkombëtar ju kanë konfirmuar që votat janë, por aja që është ndodhur realisht është një minusi 3 deputetëve që duhet të mrinë 2/3 që LDK-ja e ka kërku një listë në nënshkrim deputetëve që do të votojnë. Do të thonë një garancë prej majorancës që t'i kenë votat e mjaftueshme, pastaj ju i japni votat pa kurfar problemi për të votuar. Ne kemi pas këtë në fillim të bisedimeve, ne kemi pas një kërkesë vetme që partnerët e koalicionit, qeveria pushve realisht kjo, koalicioni në fakt, që të neve të na afron një siguri që 61 deputetë të tyre votojnë pro demarkacionin, se në ka kuptim me kërku vota për opozitës dhe për të tjerëve, përderisa ka parti mbrana qeverisjes që thotë na nuk e votojmë. Që neve na është ofruar siguri që votojnë, por prap nuk mrihet vota mjaftueshme për shkak që partneri kryesor i qeverisjes aktuale, që është lista sërbe, partneri i tretë në fakt, apo pika e tretë e trekonshit qeverisjes në këtë vend, ata kanë qëndrim hezitues dhe refuzues sipas gjitha gjasave në këtë proces. Hiç ndaj deputet i cili pritet voton. E kemi momentalisht vetëm një deputet të listës të kësaj liste, është Slobodan Petrović, i cili ka deklaruar se do e votoj demarkacion. Po ka deputet në PDK që nuk e voton. Najt Hasani, ka deklaruar. Mirë, atëherë, ju po thoni që të mërkurën mund të votohet demarkacioni, por ekziston një pikë. Që kuptim ka qeverisja nëse demarkacioni nuk kala? Qeveria do të shkon definitivisht. Nëse dështon ky votim suksesshëm nuk arrit apo dështon, qeveria nuk ka kuptim me vazhdu asnjë minutë me qeveri, sepse është e pafuqishme me çu procese përpara. Procesin më kryesor, po për 5 problemeve që ne e dim krejt si vendimarrës Kosovë, kjo problemi një probleme më të lehta. Sepse do të vinë probleme tjera më sana, do të jenë shumë të vështira politikisht, ku nuk ka konsenzus mes opozitës që përfshin edhe LDK. Mirë, është interesant që LDK-ja e ka pas kryetarin e saj gjatë procesit opozitar, por edhe gjatë procesit qeverisjes.
kur LDK-ja nuk ka qenë ma stabile? Është i vërtet ky stabilitet? Është i vërtet ky homogenitet i lidhjes demokratike? Apo ka diçka që na nuk di? Është i vërtet. Uniteti i LDK-s është i vërtet. Ne pagum në çmim. Çmim i cili ka lënë pasoja politike, por që është kuptuar nga gjithë mbrana strukturave të LDK-s, nga vetë LDK është kuptuar si diçka me cilën ne nuk duhet më morë ndardhmen. Nuk duhet më morë me pasojat e sjelljes dhe vendimes apo edhe votimeve të mërshme që kemi pas, sepse fundja ky proces është vështirësuar edhe me mos unitetin ton në kohën që po flasim, para 2 vite e gjys. Nuk ka qenë numri i madh i deputetëve, mund të flasim për një numër të vogël deputetëve, por që kanë qenë kritik në procesin e vendimmarrjes, që kanë dhënë frym shumë tjetër për shkak të destruktivitetit, arrogancës edhe opozitarizmit të ashpër që ka ekzistuar në kuvend Republikës. Sepse me pas deputet më nasojit, i cili heziton s'pak, nuk po themi që ka qenë kundërshtues, po le themi që vetëm ka hezituar. Në anën tjetër, i kemi pas parti që kanë nxjerr deri në koktel Molotovi, shumicën parlamentare kanë nxjerr nga salla plenare, është dashur me majt sancën për skuta e nën kulme, për me përballu atë agresivitet opozitar dhe me metoda jashtë parlamentare. Metodat kanë qenë jashtë parlamentare, kështu që ky dom u bë, por ka me met një lezez në parlamentarizmin e Kosovës. Po tash uniteti jonë ka ma shumë është në funksion të shërbimit të qytetarëve, definitivisht, dhe karshik saj natyrisht që është edhe një solidaritet politik i LDK-s. Mirë, t'ju pyes, fjalën orientim që e keni përdor në ligjin ose projekt ligjin që duhet votohet dhe të bëhet ligj. E keni përdor për faktin se dokumenti bulliqit nuk e meriton, e keni një lloj pezmi ndaj tij për arsye se bëri diçka që nuk është dashur, apo realisht është diçka që nuk i intereson procesit dhe nuk duhet fare për proces? Unë mendoj që është kompromis i gjithëve që kanë marrë pjesë në harmonizimin e këtij teksti përveç vetëvendosjes. Në mënyrë indirekte janë njoftuar edhe minoritetet, edhe grupi i minoriteteve serbe që do të voton, edhe grupi i deputetëve të listës serbe që nuk do të voton spaku deri tash. Por partitë shqiptare kanë pas negociata aktive, pa ndërmjetësim, po me shtytje, me facilitim edhe të partnerëve, sidomos sheteve të Kuintit, dhe është harmonizuar. Kështu që toleranca, le themi toleranca politike deri te terminologjia edhe përdorja e termave dhe vendosja e termave në vendin e vet, është bë në harmonizim të plotë dhe secili ka pak kalshu ull. Secili ka pak ka dasht, sepse kur ka vullnet politik me ndërtu diçka, gjendet mënyra shumë më shpejt dhe më lehtë. Dokumenti është orientues, definitivisht, mbetet orientues, nuk ka të bëjë me emrin e përveçëm të ish deputetit LDK Shpëtim Bolliqi. Ai ka marrë një detyrë si pasojë e vendimit të qeverisë Haredinaj, sepse zoti kryeministër e ka shkarku Komisionin Shtetëror, një anshëm, por nuk thotë kërkon vendim që puna Komisionit Murat Mejes anulohet, nuk mirën të mëzirat. Vendimi i tij ka qenë më shumë kadrovik edhe ka qenë i orientuar për politikat masave, jo për procedurë ligjore, jo i bazuar në ligj. Që ai ka ndruar vetëm njerëz. Vendimi i qeverisë dhe i kryeministit është ndrimi i njerëzve, zavendësimi i njerëzve, edhe mandatimi që me pa që ka ndodhur në atë punë. Është pak a shumë sikur edhe angazhimi i qeverisë Isa Mustafës me gjetë një komision neutral i cili bën verifikimin matin e territorit, ose ish presidenti Jaga, i cila me një komision ndërkombëtar ka pretenduar me kriju bindjen tek gjitha partitë që vija për kufitare, është në rregull. Që krejt këto iniciativa mirë në parasysh janë orientuese, për puna kryesore mbetet ajo që në ligj. Mirë, ju pyeta për një farë homogeniteti, një farë qetësie në lidhje demokratike, një farë diskursi shumë racional, institucional,
dhe shumë i mirë brenda parlamentit, por kitë këtë bërni në mungesë të Isa Mustafës, i cili është në shërim. Si është kryetarit? Gjendja e tij është përmirësu dukshëm, falë diagnostifikimit të hershëm, sigurisht, edhe rehabilitimit që e ka tash nga personeli i mjekëve, edhe vullneti i tij i madh. Është përmirësu jashtëzakonisht shumë, ne kemi vizituar të trenën kryetarët, edhe shefi i grupit parlamentar kemi qenë vizit para pak ditëve. Është jashtëzakonisht mirë të përmirësu. Presimi që brenda disa javë më kthy në Kosovë, edhe me vazhdu rehabilitimin e plot. Ai ka nevojë sigurisht që këtë fazë me pas kujdes më shumë për shëndet edhe për përmirësim shëndetit, se gjithçka tjetër, por ka qenë në koordinim plot. Ne si në kryetar kemi qenë koordinim plot ditor me to dhe ka qenë jashtëzakonisht konstruktiv edhe ndihmës në arritjen edhe të kësaj le të themi marrëveshje politike për me kalu demarkacionin pa kurfar, përkundër kësaj situate, kësaj gjendje, pa kurfar hezitimi ka qenë pozitiv edhe ka qenë shtëtet që më mri me çdo kusht më realizu procesi i demarkacionit edhe më mbyll kjo çështje. Kur si në një betejë politike, siç në këtë moment nuk është kryetari Mustafa ose profesor Mustafa, atëherë është e natyrshme që vendimet shikohen edhe me një ftohtësi, nuk shikohen atë betejën e zjarrt që dikuj bëhej edhe që ai e merrte një qendrim në parlament. Ai me ftohtësinë e njeriut që do të bjerë vendime, me siguri ju kanë ndihmuar më shumë sa juve që e keni betejë ditore edhe ndoshta hatëroheni në një farë mënyre për shkak diskursit kanë njerë tashpër që kanë partitje. Sigurisht që po, por mendoj ka qenë më i targetuar politikisht. Vërtet. Edhe jo vetëm si lider i LDK-s dhe kryeministër në detyrë në atë kohë, por ajo targetua edhe jetë private. O sulmu edhe jetë ati edhe pronë ati private. Kështu që përballimi krejt kësaj situate me konstruktivitet dhe me racionalitet është treguesi qartë që është kulturë e jona politike, kulturë e LDK-s. Ne nuk mundi me vazhdu me mojt peng vende për inate politike, për kauzat rrajshme, për meritokraci, sepse po vazhdojnë disa nga këto çështje me mojt Kosovën edhe mas 10 vjetëve të pavarësisë dhe mas 20 vjetëve gati të lirisë. Me na mojt peng politik, pa mujt me përballu situata politike. Me qëllim e përmenda, kjo është njëra prej 5 problemet mëdha që ka Kosova, kjo problemi më i lehtë. Nëse mirët parasysh që kemi parasysh që në proceset tashme që kanë me orë në Kosovë. Ato janë? Ato janë miratimi statutit për shumicën e komunave sërbe, që tashme sonte dhe nesër është të bisedu në Bruxelles nga ana qeverisë. Edhe ato du të keni një qëndrim? Definitivisht. Edhe ato e keni qeverinë? Procesi normalizimit, riformatimi i dialogut, dhe ndërtimi... E vetëm të kjo pjesë e keni më të lehtë, se Aleanca në një farë mënyrë ka qenë për formimin e asociacionit. Ka pas demarkacionin si temë ditës. Por dhe në atë kohë vetë vendosë se ka pas demarkacionin... Po ka pas asociacionin. Ta qenë pika në cilën është ndërtu opozita përbashkët. Tash vetë vendosë po vazhdojnë me mojtë të dyja si kauz, ndërsa OAK-ja e ka në qëndrim mas votën. Por është statuti është ma shumë politike, sepse dokumenti si i tillë është përputhje me gjykatë kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka kryer dokumentin e Brukselit, e ka zhvesh nga rreziqet që kanë qenë atë dokument. Besojmë shumë që është çështje që duhet, por nuk kemi harmonizim. Ende nuk kemi harmonizim me qeverinë për këtyre çështjeve. Na po flasim vetëm për një harmonizim tekstit apo të preambullës së tekstit ligjit për kufirin me malazest. Kjo është e arritur në e parë që e kemi realizuar. Besojmë shumë që asociacioni me asociacionit më njëherë na vjen gjykata speciale. Gjykata speciale, dialogu, procesi normalizimit dialogut me Serbinë, sepse që i bën delimitimi prej fillimit. Definitivisht kryeministri serb paralajmëroi që në fund prillit ai do dalë me plan konkret sa i përket qëndrimit serb për Kosovën. Sepse plani i BE-s për Ballkanin Perëndimor tash ka
ka morë jehon, ka një lloj dinamike, ka Edhe një pikë kur edhe një orar, orientim, orar orientues, le të themi që secili shtet i ka rrugët edhe kushtet e determinuar sa i përket rolit ton. Karshi tjetër procesi, Serbia ka një kusht për Kosovën, Serbia ka kushtin që duhet me normalizu dhe me zgjidh problemet me Kosovën para se me hynë në BE, sikur që Shqipërinë tash e kushtuan me kufirin me grek, ose Maqedont me grek. Me emrin me Greqinë atje. Secili prej shteteve në Ballkan e ka një kusht tron, i cili do të përballet para se me fitu qartësinë procesit. Serbia i ka disa kushte trande, kufirin me Kroacinë. E ka qëndrimin me Republika Srpskën edhe me Bosnjën, e ka raportin me Kosovën, edhe i ka disa kushte... Problemin e gjyqësorit Serbi, krimeve të luftëve. Në ushtri, gjithçka. Ka disa kushte të cilat janë bukur tranda, por po flet me një qetësi të jashtëzakonshme, sikur po donë që kjo qeveri të vazhdojë edhe disa javë, disa muaj, disa ditë, si doni ta quani. Sikur nuk ke fare interesim që kjo qeveri të bie, për çfarë arsye? Nuk ka të bëjë me interesim. Mendoj që ky vit do të jetë prapë vit zgjedhor. Vit zgjedhor. Prapë vit zgjedhor. Zgjedhjet përgjithshme. Prej qershorit vitit kalum, deri në dhjetor ne kemi kaluar 2 procese zgjedhore. 3 herë njerëzit kanë dalë me votu, sepse ballotazhi zgjedhje lokali nxjerr njerëzit herën e tretë me dalë në zgjedhje. Kështu që është muji i dytë që në Kosovë po kalon pas zgjedhje. Nëse në çdo situatë tjetër kjo qeveri po shihet që problemin ka sjell disa nga vendimet ekzekutive, administrative në qeveri, vendime të shpejta, vendime popullore, vendime të mira, mund të themi, por nuk është marrë me problemet që kanë premtuar. Problemet kryesore janë këto që na po flasim. Nuk besoj që një qeveri e cila është në limitin e mbështetjes parlamentare, 60 vota. Vota e 61 është e lirë gjithmonë në këtë qeveri, si është neutron i lirë. Ja, do me thonë, ke synon që e ke neutralizu të utën. është 60 me 60, shumica opozitare i ka 60. Kjo i bie që i pas ka fillu beteja për neutralizimin e votës 61. Definitivisht, UDA është pjesë e LDK-s dhe racionalisht ne presim me votu dhe mos jelë në talën, por qeveria si e tillë është engulfatun politikisht. Është u punu edhe ashtu në parimin ditor. Do me thonë, ajo që po më thut, zoti Haziri, është që jetën e kësaj qeverie e përmani me infuzion dhe mund ta shkurtoni kur doni. Sigurisht që po. Ne të drejtën praktikisht, nëse një qeveri nuk ka votat mjaftueshme në ligj zakonshëm me kalu, le të themi ligjin për shëndetësi, nëse dojnë me reformu, nuk kanë votat mjaftueshme. Mos flasim për vota që ka nevojë shumicën parlamentare, kështu që ne nuk mundemi me vazhdu me garantu shumicë parlamentare. Ne jemi opozit, edhe kemi mos sjell me dinamiken edhe me kulturën e opozitarit, por në asnjë mënyrë me qenë destruktiv edhe me qenë në opozit e cila ndërton kauza të rreshme. Kauzat tona janë qarta, janë politike, natyrisht, pure politike, por dëshirojmë të shtyjmë procesin në Kosovë te para. Kështu që edhe ndryshimi i qeverisë përmes një procesi zgjedhor është njëra prej agjendave tona politike që shumë shpejt ka me dalë në sipërfaqe. Shkurt me të pyet. Nëse rastisht të vjen në ofertë që kjo qeveri të bie për me shku në zgjedhje, a do bëni ndonjë kompromis që të jeni pjesë e qeverisë apo jo? Pas zgjedhje jo. Qëndrimi jonë është pas zgjedhje, nuk ka stabilitet në këtë vend dhe riformatimet nuk kanë sjell fort sukses në Kosovë. Mirë, unë besoj që këtë vit unë edhe ju do të takohemi shpesh, për arsye se do jetë vit dinamik, edhe vit për shumë tema të cilat na sapo i folëm. Faleminderit që e sqaruat dhe ju uroj sukses ditën e mërkurë, për arsye se gjithë qytetarët janë për votën. Ja, një dorë është lartë që të votoni demarkacionin për arsye se jemi lodh nga një pritje gjatë. Definitivisht besoj që ka ardhur koha që me fitu një drejt elementare qytetarët e Kosovës, se Merkuria dhe LDK-ja kanë historinë e përbashkët. Edhe të fillimit, le të themi të regjimit vizave,
edhe të suspendimit edhe fitimit drejtës hyrjes pa viza në BE, po bëhem bashk një rrugë BAG e gjatë, gati 3 dekada që kemi luftu dhe kemi rezistu bashkaresht, është ardhur dita që ne me racionalitet, me kulturë tonë edhe me fjallën tonë, në fund do ta votojmë këtë projekt legj, do ta deblokojmë jetën në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit.